Edi Rama nuk përgjigjet nëse kompania që ai ka vendosur t'ia japë Skavicën me pazaret fsheta, pagar, pa transparencë, është apo jo në listën e zezë për shkak të veprimtarisë së saj më parshme të shpallur si e tillë nga autoritetet turke dhe ato ndërkombëtare. Edi Rama nuk përgjigjet se pse kompania që ai ka takuar fshehtësi shpall vendimin që e ka fituar koncensionin përpara se ta shpallë atë vetë qeveria shqiptare. Koha e gënjeshtrave dhe propagandës ka mbaruar. Edi Rama, kryeministri më i korruptuar në Ballkan, që ka nxjerrë në pazar pasurit publike, e shpërndan koncensionet sipas interesave të tij, do t'ia përgjigje e do të mbaj përgjegjësi për të gjitha zullumet e tij. Faleminderit. Prej muajsh, Partia Demokratike ka ndërmarrë një fushatë baltosje ndaj biznesit vendas. Një fushatë që nuk është parë e nuk është dëgjuar në asnjë vend të botës. Së fundmi, me sa duket, pas kanë vendosur edhe të sulmojnë dhe të baltosin edhe bizneset e huaja, të cilat kërkojnë të investojnë para dhe të hapin vende të reja pune në Shqipëri. Kjo është partia në emërtim demokratike. Aq demokratike sa nuk e ka për gjë sulmoj biznesin, as të sulmoj, të shaj dhe të baltos edhe çdo person, çdo gazetar apo analist apo çdo kënd që guxon të mendojë ndryshe nga ajo.